Dy armë tip Kalashnikov me të cilat u qëllua për vdekje ish polici Santiago Malko, dyshohet të jenë bler nga antar të klanit Duka, në një nga 20 bazat e armëve, që policia zbuloi ditët e fundit në kryeqytet, për të faktuar dyshimet e policisë së Tiranës dhe prokurorëve të SPAK. Grupi hetimor do t'i dërgoj armët për ekspertizë balistike në një laborator më të specializuar në Kosovë. Bazat e armëve u zbuluan pas arrestimit të Ermon dhe Enver Jamakut, që me porosit të Gjert Sukalit, shpërthyen me tritol makinën e Gjon Menës në Kamëz. Enver Jamaku bashkëpunoj me prokurorin, duke zbardhur edhe tre ngjarje të tjera kriminale, ku ata kishin marrë pjesë. Ai u ka kërkuar hetuesve një celular dhe në përmjet aplikacionit Google Maps u ka treguar saktësisht vendin se ku ndodhej baza e armëve, e cila u sekuestrua të shtunën. Magazina është në pronësi të 43 vjeçarit Sokol Xhura, i cili vijon të jetë ende në kërkim, pasi i shpëtoi arrestimit të 1 prillit, ku zbuluan 18 bazat e para të modifikimit dhe magazinimit të armëve dhe municioneve. Madje për të përforcuar dëshminë e tij, Enver Jamaku i ka treguar hetuesve se një numër të konsiderueshëm armësh i ka futur vet në këtë depo, si dhe ka marrë pjesë në modifikimin e magazinës. Pas zbulimit të këtyre depove, policia nisi me njëherë hetimet për të zbuluar se kush grupe kriminale kanë bler armët dhe nëse ato janë përdorur në atentate të ndryshme.